Me një fond prej 4.1 milion euro, programi IPARD II ofron grante për të gjithë ata që duan të investojnë në fusha të ndryshme të bujqësisë. Këto fonde janë 75% financime nga Bashkimi Evropian dhe 25% nga Qeveria Shqiptare. Sipas drejtorisë së përgjithshme të Agjencisë së Zhvillimit Rural dhe Bujqësor, Eranda Selmanaj, afati fundit i dorëzimit të dokumenteve është data 25 shkurt. Sipas Selmanaj, kërkesa për të aplikuar në këto fonde ka qenë lartë, ndërkohë që fusha agroturizmit mbetet më e kërkuara. Ka një interes të shtuar për këtë sektor, ka kërkes për të investuar, është e prioriteti qeverisë shqiptare që të jepet fokus turizmit rural. Edhe në mënyrën se si ne kemi prezentuar në fushatën informuese dhe sesionet informues për fermerët, i kemi dhënë fokusit të ndërtojmë turizmin rural, të kthejmë rinin në fshat, të investojnë, në aktivitetet që kanë trashëguar të gjyshërve, të familjes. Sipas drejtorisë së AZBR-s Eranda Selmana, avantazh në këto grante kanë të rinj që kanë si projekt zhvillimin e zonave të thella malore. Deri tani ne në programin IPARD, investime për këtë program, kemi pasur aplikime gjithmonë gati 1059, gati 1100 aplikime. Dhe në tre thirrje, trendi ka qenë 300 e ca aplikime, 360, 370, 317 thirrjen e parë. Dhe në këtë thirrje presim që të jemi në këtë numër ose edhe më të lartë, sepse ka nevojë për investime në projekte. Programi i parë jep financim për projekte të reja. Risi këto viti financimeve të programit i parë 2 janë dhe sektori artizanatit, zetaria dhe start-upet.